Islami ndërmjet lindjes e përndimit Dresura dhe edukata Ajo që në trondit dhe në abefason më shumë nga librat e vjetër janë tregimet për transformimin, për rilindjen moralet njerëzve. Nga një lëvizje e brëndshme, e pashpjeguishme dhe e lirë, më katarët e dhunua më të më të mëdhenjë brëndanatës bënë murgar të butë dhe luftetar për të drejtën. Gjithmonë kjo është punë e qastitë s'ka aty ndo një riedukim, ndo një proces, ndo një ndikim. Êshtë fjalla për një ndodhje në thelsit e shpirtit, për një përjetim që tashmë është bashkuar me një energji, tërsisht të brëndshme për nga natyra e cila me vrullin e vetë e ndron njeri unë që në themel. Ky shëndrim i takon vetëm njeri unë dhe prandaj këtu nuk ka proces, kauzalitet, kushtëzim, shkache dhe pasoja, madje as shpjegim racional kjo është dram, esenca e së cilës është liria dhe kreacioni. E mira dhe e keqja është brënda njerëzit. Me asnjë ndikim nga jashtë, rrethana të ndryshuara, dresur, stërvitje, ligje, forcë, njeriu s'mund të përmirësohet. Mund të, të ndorrohet vetëm sjellja e tij. Vesi dhe virtyti s'janë prodhime si acidi sulfurik dhe sheqeri, siç mendonte Hypolita e ne ose Zola. Të rinjallja, Tolstoj dëfton se si manipulimi me njerëz, me qka shëndrojët rjedukimi i të dënuarve, vetëm prish njerëzit. Rilindja, transformimi, vjen spontanisht nga brenda, si rezultati një levizje të shpirtit dhe në shpirt. Nga aspekti i religionit, është i kohë të, të gjdo ndikimi jashtëm që të qërënjose të keqja. Kjo është esenca e vërtetë e mos kundërshtimit të së keqes të krishterimit ose të budizmit. Prandaj, stërvitja është kryesisht e pafuqishme kur kemi të bëjmë me qëndrimin e vërtet moral të njerëzit. Te kushtari me stërvitje mund të zhvilloni aftësinë e rezistimit, të shkatësisë, të forcës. Por me stërvitje dresur, tek ai s'mund të zhvilloni ndjenjën e nderit, të dinjitetit, të entuziazmit dhe të trimërisë. Këtot fundit janë cilësi shpirtërore. Sa herë është dëshmuar se me ligje, me terror, me presion, me të gjitha llojet e dhunës së të detyrimit, s'ka mundësi të imponohen do një besim asjellje. Dhe çdo pedagog e di se ndonjëherë orientimi i këmbgulës në një drejtim bën që fëmia të rezistojë dhe pastaj të anojë e të dëshirojë diçka tërësisht tjetër. Kjo rrjedh nga karakteri njerëzor i njerëjut. Dresura, stërvitja, është e pafuqishme mbi njeriu, sepse ky ka shpirt. Në fuqinë e dresurës dhe në pasigurinë e edukatës gjendet argumenti i kapshëm se njeriu është shtazë pa isur me shpirt, që do të thotë me liri. Prandaj çdo edukim i vërtet është vetë edukim në esencë dhe si i tillë mohim i dresurës, stërvitjes. Synimi i edukimit të vërtet Së është që ta ndryshoj njeriu drejt për drejt, sepse shikuar hol e kjo nuk është as e mundshme. Por që me shembull, këshill, pamje, a me çfarë do tjetër, të vënë në revizje një rrjedh të brendshme të përjetimeve, të detyrojë një vendim fare të brendshëm në dobi së mirës. Pa këtë s'ka ndryshim të vërtetë e njeriu. Arrihet vetëm ndryshimi i sjelljeve që mund të jetë i shtirur ose fare i përkohshëm. Sëlia që nuk angazhon gjakimin ton më të thell, që ka ngelur në sipërfaqe sës edukim, por dresur. Edukimi përfshin pjesmarrjen ton vetjakë, përpjekjen ton vetjakë. Prandaj rezultati i edukimit është gjithmonë i ndryshëm dhe i paparashikueshëm. Individualistët besojnë se njeriu mund të transformohet, të rilindë së brandshmi. Pozitivistët besojnë se mund të riedukohet të ndryshohet sjellja. Filozofia që kanë këto bot kuptime është e qartë. Nëse delikti është rezultati zgjedis, i zgjedhjes i vullnetit të keq, riedukimi me masat të jashme ka pak gjasa për sukses. Ana sjelltas, nëse delikti është pasojë e shprehjeve të këqija, atëherë përmirësimin e faktorëve është i mundshëm ta bëjmë duke i ndëruar ato rrethana ose duke krijuar shprehje të reja. Ky është dallimi ndërmjet transformimit të brendshëm dhe stërvitjes. Çdo riedukim i zbatuar nga administratorët dhe pushteti, dhe veçan nga ushtria dhe policia, gjithmonë është dresur, stërvitje, asnjëherë edukim. Edukimi është i pakapshëm dhe subtil, fare i thurtë, ndikim në shpirtin e njeriu me dashuri, me shembull, me përdevllim, madje edhe me dënime që vënë në lëvizje një aktivitet të brendshëm dhe e ndryshoi njeriu. Dresura shtazore në esencë është sistemi masave dhe i veprimeve që shtaza njerëzore të detyrohet në sjellje të caktuara. Në të drejtë, edukimi i përket njeriu, dresura shtazës. Me dresur stërvitje mund të arsimojnë qytetarët që i përmbajnë ligjit, jo pse e respektojnë, por nga frika ose nga shprejhia. Brendia e tyre mund t'jetë e vdekur, ndjenjat e tyre mund t'jenë tërsisht të thara, me gjitha të të mos i shkelin ligjet sepse janë të dresuar. Rëfimi për të qytetarët ndershëm, moralistës brazët dhe për kundra vajtësit që në esenci janë të mirë dhe fistik, është teme pashtershme e redërsis. Së këndejmi, dy drejtësi, njerëzore dhe hyjnore. Spektri i brendshëm i njeriu është i madh, gati i pakufishëm. Ai është i aftë për krimet më të neveritshme dhe për flinimet më të larta. Madhështia e njeriu nuk është fillimisht tek prirja ka e mira, por tek mundësia e zgjedhjes. Se cili do të apostroj njeri unë po qese në qfardo mënyre zvoglon, a e kufizon këtë zgjedhje nuk ekziston e mira jashtë dëshirës sime dhe asje e mira mund të vendoset me forcë. Kush për të mirën është liria, ndërka që forca dhe liria përjeshtohen reciprokisht. Besimi nuk bëhet me forcë, thot kurani. I njëti ligjë vlen edhe në etikë. Dresura, stërvitja, madje edhe kur imponon sielje të drejtë, Në esens është jo morale dhe jo njerëzore.